Beqir Rruku nga drenasi I Kosovës, për 21 vitesh, ka shkëputur kontaktën me familjen e tij dhe që atëherë askush nuk di çfarë drejtimi ka marrë. Historia e tij fillon në vitin 1976, kur ai largohet nga vetlindja dhe emigron drejt Kroacisë. Ai vendoset në Velemunet të Rijekës, ku dhe njihet dhe martohet me një shtetase kroate të quajtur Luciana dhe sjelli në jetë dy fëmijë. Më pas, Beqiri së bashku me familjen e tij të re zhvendoset në një shtet tjetër, në Trieste të Italisë. Në muajin dhjetor të vitit 1991, Beqiri kthehet në familjen e tij në Kosovë, por qëndrimi ishte I shkurtër, pasi në Trieste e priste një punë të cilën sapo e kishte filluar. Gjatë qëndrimit në shtëpinë e prindërve, Beqiri nuk I tregoi askujt për problemet që pati. Duke I siguruar se çdo gjë shkonte mirë, ai kusërisht në fund të vitit 1991. Pas të largimi, çdo gjë u ndërpren nga ana e tij. Familja priti në ankth, se ndoshta shumë shpejt do të merrte një telefonat prej Beqirit. Në emisionin e datës 2 maj të vitit 2012, pas publikimit të historisë së Beqirit, një telefonues deklaroi se në vitin 2002 e kishte takuar në Las Vegas. Ka jetu një jok, nuk e di me kohë, për karpin, një jok e karë dhe një vegat. E si pas moshës edhe fotografis, jam I shumë I sigur që ai ka qenë këtu në vegat, ka punu për neve një 2 muaj. Po? E, mas 2 muaj unë isë për Alaska. Ky person I ngjashëm me Beqir Rrukun ka punuar 2 muaj në pizzeri Verona në Las Vegas. Më pas, thuhet se ai është larguar në një shtet tjetër, në Alaska, dhe ishte vendosur në Anchorage. Ishte punësuar në një restorant si kuzhinier për një periudhë shumë të shkurtër. Po a është vërtet Beqir Rruku nga rrethinat e Prishtinës, djali për të cilin dyshohet se ndodhet atje? Përveç kësaj, janë shumë pyetje të cilat ngrihen dhe mundojnë familjen e Beqirit. Të gjithë përpiqen të gjejnë se cila është ajo arsye që e mban larg Beqirin, por duket se përgjigje nuk gjen askush.